Ky episod u mundësua pjesërisht nga Unika Concept, projektues dhe prodhues kabinete e kuzhinash. Zgjidhje unike nga Unika Concept. Sot në emision do të ndihni një telereportaj nga klasa Shqipe e qelur pranë misionit shqiptar katolik Shënën Tereza në Etobiko. Gjithashtu, një biset me autorin e dy librave mbi luftën në Kosovë, diplomatin Xenofon Krisafi, një personazh që ka qenë në qendër të ciklonit diplomatik në vitet 98-99, kur vendosej fati i Kosovës dhe i shqiptarve. Por në fillim le të ndjekim disa pamje filmike nga mesha katolike e Pashkëve e mbajtur të dielën e kaluar nga misioni shqiptar Shënën Tereza. Prej vitesh ky mision që mbledh rreth vetes disa qindra familje shqiptare katolike I mban shërbesat në kishën slovene, Our Lady of Miraculous Medal në Browns Line dhe Evans. Si zakonisht për Pashkë edhe si vjet kishte një pjesëmarrje masive, me familje të mëdha ku shpeshherë dalloje edhe tri breza. Është viti I dytë që këtij komuniteti I shërben Dom Ambrozi, një meshtar nga Kosova I përkushtuar ndaj besimit dhe komunitetit dhe që ka ditur gjithashtu të tërheq edhe në mbrëmjet që organizon ky mision pjesëmarrës të shumtë. Ndiqni pamjet e meshës deri në fund të këtij segmenti. Ne për Krishtin, Zotin tuaj. Misteri I fes. Duke kremtuar për kujtimin e vdekjes dhe të ngjalljes së Piritën, po ta kushtojmë o Zot kukën e jetës dhe kepën e shërbimit, e po të faleminderit që na lejove të qëndrojmë pranë Teje të shërbim Ty. Po të lutemi jemi për vujtëri, që shpirt I shajet, të na bashkoni një trup të vetëm, të gjithë ne që po marim pjesë në korpin e gjakun e Krishtit. Dhe të vjene me ndosë sot për kishën tënde të shpërndarë në katranët të botës, për sosën e dashuri, bashkë me papën tonë Franciskun, me I peshmin tonë Thomas dhe me mbarë me shtarinë. Krishtin e me Krishtin dhe në Krishtin, dy o aty që të pushtet qenë, në bashkim e shpirtin shenë, të qonë të deri me lartin, për të gjithë shekujtë dhe shekujve. Pacha, chovka, me you.
Bukuria estetike e një shtëpie është e pandarë nga mobilje që i shërbejnë rehatisë dhe stilit të jetës së vetë pronarve. Është një kompani shqiptaro-kanadeze e specializuar në prodhimin e kabineteve të kuzhinave që bën pikërisht këtë. Quhet Unica Concept. Në qoftë se ju, ndërtues investitor ose pronar shtëpish, keni një vizion për të bërë diçka unike, atëherë Unica Concept ka një zgjidhje të personalizuar. Matje, projektim dhe prodhim, Unica Concept merr gjithçka përsipër me siguri dhe krenari. Nëse jeni gati të blini shtëpinë tuaj të parë, apo një shtëpi tjetër, ose dëshironi të rinovoni kredinë ekzistuese, apo ta transferoni atë te CIBC, mos nguroni të kontaktoni zonjën Valbona Tujani, Mortgage Advisor me CIBC. Beqiri Professional, një kompani eksperte në çështje taksash. Për bizneset e individ, ne ofrojmë shërbim gjatë gjithë vitit, si dhe këshillim në rast auditimi. Provuaj dhe kualifikimet tona kanadeze janë garanci që të kurseni para. Është koha e profesionistëve, Ylli Beqiri. Jemi përsëri në qendrën katolike slovene, ku prej vitesh komuniteti shqiptar katolik me banim në Toronto dhe rrethinat e tij mban jo vetëm shërbesat fetare, por ka çelur që prej 2 vjetësh edhe një klasë shqipe për fëmijët e vegjël. Ne ishim me kamerën tonë atje më 31 mars 2018 për t'ju sjellur telereportazhin në vijim. Përshëndetje, unë jam Rajna Gjonaj, unë jam 10 vjeç, unë po mësoj shqip. Unë jam Ema Kaqori, unë jam 8 vjeç, unë po mësoj shqip. Unë jam Arba Gjonaj, unë jam 7 vjeç, unë po mësoj shqip. Ne jemi shqiptar dhe përshëndesim të gjithë fëmijët shqiptar. Ti Shqipëri më jep nder, më jep emrin shqiptar. E mësu se vali, mirë se ju gjetëm. Mirë se erdhët. Sa kohë ka që është hapur kjo klasë? Ne kemi filluar që vitin e kaluar, 2017, so jemi një vit e gjysëm. Ju me keni qenë mësu se më përpara dhe ku? Unë isha pedagoge pranë fakultetit të gjuhëve tuaja në Shqipëri, në Shkodër. Qëfar lëndë keni dhënë atje? Lëndën fonetik, lënda bazë ishte lëndë fonetik dhe research studies, punë kërkimore. Kjo është një klasë që mbahet çdo të shtunë, pra është një punë part-time për ju. Po puna juaj kryesore këtu në Kanada, cila është? Momentalisht punoj për një firmë shumë të madhe, bëj resident manager, dhe është një punë shumë e mirë, por fundjavëve ushtroj aktivitetin tim që është mësuesia. Jeni mirë që jeni kthyer se thosh profesionit vjetër? Kjo është puna ime e parë, kjo është pasioni im, por si gjithë në Kanada, do merremi me një punë tjetër derisa të shkojmë dhe gjejmë vetvete. Vet keni fëmijë të kësaj moshe? Kam djali 15 vjeç, vajza 10 vjeç. Vin ata ose kanë ardhur në këtë klasë? Vin, po si vin. Si e keni ndërtuar mësimin, të cilat tekste e keni bazuar? Fëmijët janë nga mosha 7 vjeç deri në moshën 13 vjeç. Tekstet janë abetare, është abetare. Janë libra të dhuruar nga ambasada Shqipërisë në Ottawa dhe për këtë përshëndes veçanërisht zotin Ermal Muça, por gjithashtu falenderoj shumë edhe kishën që na mbështet, na sponsorizon në këtë aktivitet që përveç gjuhës shqipe është knaqësi që flasim shqip, mësojmë shqip, po fëmijët njihen me njëri tjetrin. Kjo është më e rëndësishme. Cili ka qenë kriteri i regjistrimit të këtyre fëmijëve në këtë klasë? Duhet jenë të familjeve katolike apo nuk është të thënë? Absolutisht jo, tu kemi gjitha familjet katolike, muslimane, rëndësit ato që duan të mësojnë shqip, pra janë shqiptar. Sa e madhe është klasa mësuesve vali? Momentalisht kemi dy grupe, ku kemi rreth 20 nxënës. Vura re që ju i mëshoni dialogut mes fëmijëve, pse e bëni këtë? Sepse gjëja parë ato duhet të bashkëbisedojnë me njëri tjetrin dhe është knaqësi të flasësh shqip dhe përveç njohurive që ato marrin dhe mësojnë në çdo ambient ku do të jenë, prezantimi është gjëja e parë. Në qoftë se mund të bëjmë një krahasim me vitin e kaluar kur i morët për herë të parë në mësim këta dhe sot, cili është, si thua, hopi më i madh ose suksesi juaj më i dukshëm? Unë e kënaqem se që nga fillimi përshnesim shqip, flasim shqip dhe jemi mësuar tani me njëri tjetrin që t'i shmangemi gjuhës angleze dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Qose vjet kishim vështirësi, tani nuk kemi më kuptojmë gjitha pyetjet, lexojmë përsëri tekstet e gjata, dojnë punë, dojnë përkushtim, por ajo komunikimi tani është në shqip. Kjo është arritja e parë. Rojna,
Ngrio në kë, dhe unë do të pyë, sa vjeç e je? Unë jam 10 vjeç. Si ka e minë motra jote? Arba. Ku studion ti, Rajna? St. Margaret of Scotland Catholic School. Cila është ngjyra jote e preferuar? Nuk kam një ngjyrë e preferuar. Ke dy ngjyrë të preferuar? Jo. Në parë po ke rojë në s'ka ngjyrë të preferuar. Cila është lënda jote e preferuar në shkollë? Matematike. Matematike. Çfarë do të bësh kur të rritesh, Rajna? Prime Minister. Dhe okay, Rajna do jetë kryeministre. Si proceduat ju me regjistrimin, me njoftimin e prindrëve, u mbështetët vetëm të antarësia e misionit, apo e përhapët lajmin edhe më gjerë? Lajmi nuk është vetëm të antarët e misionit, është edhe më gjerë i hapur, sepse ne kim lajmru disa herë që po fillojmë një klasë të gjuhës Shqipe dhe vetë prindrit kanë qenë shumë të knaqër me iniciativën dhe mendimin, pastaj nga kontakti i njerëzve me njerëz të tjerë që kanë si prindër, kanë njoftuar që ne çojmë fëmijët në një klasë shqipe dhe njëri pas tjetrit për një periudhë shumë të shkurtër, tani bëhet viti i dytë që vërtet vijnë të rregull çdo çtone dhe prindrit angazhohen rreth fëmijëve dhe mësuesja që vërtet ka një nivelit të veçantë për mënyrën se si mëson edhe edukon këta fëmijë në aspektin e gjuhës shqipe. Nëma Mbrozi, ky është viti juaj i dytë në Toronto si meshtar i misionit katolik shqiptar Shënën Tereza? Po, është viti im i dytë që kam filluar këtu të shërbej komunitetin katolik shqiptar që jetojnë në Toronto dhe me qërë. Jam i knaqër për punën e deri tanishme, na pret edhe shumë punë para, por gadal me ndihmën e Zotit, ndihmën e njerëzve, shpresojmë që të arrijmë shumë e të jemi në të ardhmen edhe më mirë të qëndrojmë më mirë si komunitet. Arben, sa vjet keni që jetoni këtu në Kanada? Kam 14 vjet që jetoj në Kanada. Kam qenë 2000 në 2004. Cilin fëmijë sillni këtu? Unë bie Kristianin dhe Angela, kam 2 djem. Çi mosha jam? 75. Ky është viti i dytë që sillni në klasë. Jeni kënaqur me ecurinë e tyre, domethënë kanë përparim të dukshëm? Patjetër që kanë. Çdo gjë që mërkojnë vetë se faktikisht këtu i kanë gjithkohon anglisht, po përgjithësi mia janë. Paktën gjëra baza, sa ne vash avash, edhe të shpije mundohemi me mësua shqipën. Sa orë i hish një, se të është kohë suaj të lirë për cilë fëmijët këtu, gjithë të shtunë? Po, që unë është paktën i 3 orë, paktën se jetojmë downtown Toronto, të i bjeshtë në dhe që i kohë, asë ne. Që mendim keni për mënyrën si si e jetë mësimin mësuse vali? Po, kjo është shumë mësuse mirë, ka 2 vitet që mësua kalamajtore, nga shumë e amë në kalamaj, shumë e burë dhe shumë e regullë në kalamaj tonë. Shumë knaqën me mësuse, mëse valin. Si organizoni ju me bashkëshorten, vinit të dy gjithmonë, apo her njëri, her tjetëri? Po, në përgjësi vion, se nusja rende shpija, se a ka ditë kushin dirishtu, në përgjësi vion. Ditë djelesh, vim bashkë, kemi edhe dancin, edhe përstimin shqip ditë djelesh, po, dirishtu në përgjësi vion. Cili është qëllimi juaj, pse si lini fëmin këtu, dhe më thonë, ruajtja e gjuhës për ju, pse ka rëndësi? Po, ne kemi ardhur, kam nga Shqipëria që më është 15 vjeç edhe ne duhet paktën ta ruajmë paktën, edhe kalamaj tonë se mase ma vonë, mase ne mbjellemi shpesh në komunitetin tonë me komunitetin katolik tonë, si do mos mbjellemi çdo çtunë në diel edhe të paktën ta din paktën diçka se kush janë nga vinë edhe çfarë misioni kemi ne këtu në Kanada. Ju mendoni se detyra juaj shkon deri te brezi i parë, te fëmijët, pastaj më mbrapa do të rreten? Po mos e jesh ndërën ty në mos e ne çat bëjmë me ata me kalamajt e ty në, kështu që po ne të paktën ajo është misioni jonë, deri te fëmia jonë mos e mbrapa. AG Windows and Doors jufton të përfitoni nga prodhimet cilësore me çmimet arsyeshme. Këtu, çdo gjë prodhohet me përgjegjësi teknike dhe vëmendje ndaj blerësve. AG Windows and Doors, një biznes i suksesshëm familjar për 22 vjetësh në shërbim të familjeve shqiptare. Nëse po organizoni fest familjare, dikush duhet gatuar për ju apo jo. Për ditëlindje, pagëzime, fejesa, dasma apo veprimtari komunitare, Alba Catering and Events ju zgjidh problemin me zgjedhjet e larmishme.
kuzhinë ndërkombëtare dhe shqiptare. Telefononi Rudinën. Brunga Lo tani në një zyrë të re. 15 profesionistë, mes tyre 3 avokat, ofrojnë shërbime në fusha të ndryshme. Për çështje ligjore zgjidhni Brunga Lo, një partner i besueshëm që mbron interesat tuaja. 10 vjet në shërbim të komunitetit. Për përgatitje të bilancave financiare dhe taksave të biznesit dhe individuale, negocim me CRA ose bankat, apo këshillime biznesi dhe financiare, zgjidhni profesionistin me përvojë dhe konfidencial, Cani Consulting, shërbime për korporata ose të vetpunësuar. Përshëndetje, unë jam Jessica Qukaj, jam 9 vjeç. Unë jam Justin Qukaj, alo unë jam 8 vjeç. Hajon, sa e mirë, sa e embel, sa e gjërë, sa e letë, sa e lirë, sa e bukur, sa e vlerë. Taulam të në Greater Toronto Area ka disa klasa shqipe, pse zgjodhet pikërisht këta që ndodhet në Browns Line dhe Evans? Me sa kam informacionin që kam tjetra është një në Mississauga që unë kam edhe më larkë, sa aq, kurse këtu, pavarësisht larkësis, një gjysë ore unë vi këtu si do që tjetë, por për momentin mësu se valin e njofëm, na folën fjalë të mira, erdhëm, i futëm klasë, rëndësi ka që të mësoj gjuhën, se ku e mëson pak rëndësi ka ata që si qëta që qik sakrifica është për ne, por rëndësishme është që këta të hecin të mësojnë. A bom përshtybe një shumica e prindërve që cilë kanë fëmijët këtu janë burra, si që duket është bërë një pakt me bashkëshortet, që ato të rinë në shpi të vazhdojnë me detyra dhe shpis? Po, të shi nuk, pse drini ka gjuhën shqip, aktivitetet në shpi nuk ndalohë, shi që ne duhet njëri nga ne ose unë, ose gruaja duhet të sakrifikoj këtë 2 orëshin, 3 orëshin, sakrificën pas e shfjallë rëndë, se nuk mund të qyri sakrificën për asin që është Shqipë, por duhet diku shqecim. Ka rase që edhe të dy e marim rrugën për këte, edhe bëjmë një ditë në Toronto, me një rrugë e dy punë, drini bënë shkollën, kurse ne dalim këte, si të thonë, nga veriu në Toronto. Tu si edhe vajzën, është 8 vjeç dhe djalë 6 vjeç. Dhe është shumë mirë, mësuse valjë shumë mësuse e mirë dhe fëmijët mi, si do mos vajsa, ka jetë shumë mirë me leximin, me shkrimin dhe me foljurin, edhe djali gjithashtu, po vajsa është qikë më mirë. Duve si mama, si me ndoni, kush është personi më i rëndësishëm në zhvillimin e fëmijës kur vjen puna të gjuha, të ruajtje e gjuhës? Thonë për shqipën gjuha e nanës. Gjuha e nanës, ashtu është, po najherë dhe baba i ka rol, sepse në i herë una mund të flasë mive anglisht dhe për shorti imi zaj, e, shpejt, shqip! E, flamur të përbashkuar, një një dëshirë me një qëli, të gjithja të do kju betuar, të lidhim besën për shpati. Kam një shokë, të rëtokë, shkoj me orë e pavërësi, me të rëgonë, me mesoj, shumë me gjëra që si dit, e shtrengoj, e pushtoj, në këzje me dashuri. Por të dua se për mua, ashtë e shokë për menëshuri. Altin, cilët fëmi silni këtu? Dy goca dhe mija, Rajnën edhe Arbën. Ku janë lindur ato? Rajna ka lindur në Tiranë, kurse Arba ka lindur këtu në Kanada, Toronto. Jeni kënaqur me përparimin që kanë bërë në mësimin e gjuhës nëpërmjet kësaj klase? Kënaqur, kanë përparuar domosdoshmë me punën që ka bërë mësuesja, kanë përparuar goxha. Sinqerisht është një pyetje kështu hapur fare. I flisni shqip në shtëpi? Po, flasim shqip. Kush ndihmon më shumë, të folurit në shtëpi apo mësimi në klasë? Të dyja ndihmojnë. Unë mendoj që më shumë ndihmon edhe shkolla, domosdoshmë kurset që bëjmë këtu, sepse arrin edhe të lexojnë edhe të shkruajnë. Kurse në shtëpi ata e folura në shtëpi është më shumë për të kuptuar, domethënë. Për të marrë vesh në gjuhën shqipe. Jetoni vetëm dy breza, keni gjyshër në shtëpi, domethënë gjyshërt e vajzave? Ja, jemi vetëm para ca kohësh erdhën prindrit e nuses, edhe fillon duke kuptuar më shumë. Por tani me shkollën
kanë fillu domon edhe të shkruajnë edhe të lexojnë nëpërmjet librave. Shkoni në Shqipëri gjatë verës? Po shkojmë edhe në Shqipëri gjatë verës, edhe i ndihmon edhe ai, i ndihmon edhe ai goxha. Një mendim, një vërsim për mësuese Valin? Vetëm fjalët më të mira, domon mësuese shumë e mirë. Krijon marrëdhënie shumë të mira me fëmijët. Fjalët më të mira mësuese. Mësuesi ka një rol, prindi e fëmia ka një rol, prindi ka rolin bas. Kur këtu i përshëndes veçanti për kohën që ato marrin, që vinë çdo të shtunë pavarësisht impenimeve që kanë, nuk mungojnë asnjëherë. Dëshira shumë e madhe për të përgatitur, për të ndihmuar që fëmijët e tyre të flasin shqip. Dhe unë i përshëndes në mënyrë të veçantë, nëse fëmijët sot flasin shqip, është fal punës së prindërit dhe normalisht dëshirës së nxënësve. Me njëri tjetrin në familje ose edhe në përgjithësi jashtë klase, i keni dëgjuar se në dëgjuar komunikojnë fëmijët me prindërit e tyre? Mundohemi të ushtrojmë shqipen, por normalisht anglishtja ka punën e vet, ka rëndësinë e vet, por në ambientin të klasës këtu dhe sa herë që ato shohim njëri tjetrin shqiptar, flasim shqip. Dëshironi shtoni diçka tjetër? Unë i uroj gjithëve festën radhë parë dhe them që gjua shqipe, kjo mundësi që na jepni që nga kisha, po ashtu edhe nga ambasada, është një gjë e rrallë dhe them se kemi fatin që kemi këtë mundësi, sepse ne jetojmë në Kanada, por jemi shqiptar. Dhe të mësosh dhe të kuptosh shqip është një gjë shumë e mirë. Falenderoj dhe ju përgëzoj për punën. Faleminderit shumë, faleminderit për ardhjen tuaj. Mjau, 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 në ma qokë për qyrëla, gjysha i me sa e pa, të të birë është i me tha, po me triti dha e im, qërdi mirë është do me si, i tha gjysha së posë për tre, jo në pia shi bine, gjyshe! Ndonjëherë njerëzve të mirë ndodhin gjëra të këqija. Për fat, Konte Jazzwa Lawyers është gati t'ju ndihmojë kur keni nevojë më shumë. Për gati 2 dekada, Konte Jazzwa Lawyers ndihmon njerëzit e ndeshëm që kanë pësuar dëmtime serioze fizike ose psikologjike. Konte Jazzwa Lawyers nuk punon për interesat e kompanive të sigurimit, as për bizneset e mëdha. Ata punojnë për ju. Telefononi sot te 416-544-0008 që jeta juaj të kthehet në rrjedhën e mëparshme. Nëse ju nevojitet një avokat me përvojë nga Bay Street në çështje gjyqësore, biznesi, pronash, emigrimi e tjerë, zgjidhni avokatin Gjergjvani. Avokatia është pasioni im prej mëse 20 vjetësh. Më lejoni të bëhem partneri juaj në zgjidhjen e çështjeve tuaja ligjore. Jam Holta Këllezi, dentiste licencuar në Kanada. Ju mirpres për çdo nevojë që keni në lidhje me shëndetin e dhëmbëve. Më telefononi ose dërgoni email për një takim. Ofroj ulje për pacientët shqiptar. Ky segment u mundësua nga Old Mill Pastry në Mississauga, gatime dhe ëmbëlsirat e traditës, dyqan ushqimor si dhe catering. Profesor, fillimisht ju uroj për botimin e këtyre dy librave, po unë njëkohësisht ju falenderoj që pranuat ftesën tonë për të zhvilluar bashkë këtë intervistë. Ju keni botuar para disa ditve librin Lufta e Kosovës në labirintet diplomatike dhe librin e dytë Në Gjenevë për Kosovën, që është me fjalime në institucionet ndërkombëtare. Profesor, ju jeni dekan i Fakultetit të Shkencave Juridike dhe Marrëdhënieve Ndërkombëtare në Universitetin Mesdhetar të Shqipërisë. Profesor, si lindi dëshira për t'i bërë këtë libra? Si erdhi nisma pra për t'a filluar këtë punë? Së pari unë ju falenderoj juve, jashtëzakonisht shumë për mundësinë që më dhatë që t'i drejtojmë një publiku të caktuar, një publiku me cilin unë jam
mund të them i familiarizuar, sepse kemi bërë së bashku edhe një emision tjetër para disa vjetësh përsëri për të njëjtën çështje për promovimin nga ana ime të një tjetër libri që kishte të bënte me arin shqiptar. Çështja e Kosovës është një çështje e veçantë, do të thosha e shenjtë për çdo shqiptar, për cilin do shqiptar kudo që jeton ai, qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë, qoftë në çdo skajt të Ruzullit toksor. Kosova ka qenë për ne shqiptarët kurdoherë një plagë e hapur që dhimbte shumë dhe që na ngacmonte vazhdimisht dhe që na prekuponte gjithmonë e gjithmonë me dëshirën, me shpresën, me bindjen që një ditë Kosova do të ishte kjo që është sot. Do të ishte një pjesë e lirë, e pavarur, një shtet më vete subjektit së drejtës ndërkombëtare. Unë e kam zakon që mbaj shënime. Një shënime, një pjesë e cilave mbajnë shënimin e madh ditar diplomatik që kanë të bëjnë me veprimtarinë time si diplomat për një pjesë të caktuar të jetës time, dhe shënime të tjera që kanë të bëjnë me udhëtimet, me mbresat, me përshtypjet që më lën ngjarje, takime, diskutime, biseda eventuale. Pjesa e shënimeve që i takojnë Kosovës është jashtëzakonisht shumë voluminoze. Dhe shënimet e para që kanë të bëjnë me Kosovën i takojnë vitit 1981. Ishte koha kur në kuadrin e shkëmbimeve shtetërore midis Shqipërisë dhe ish Jugosllavisë, asaj kohe, pedagog nga Universiteti i Tiranës shkonin në Universitetin e Prishtinës për ligjërata dhe anasjelltas pedagog të Universitetit të Prishtinës vinin në Universitetin e Tiranës për leksionet të ndryshme. Ishte një rastësi, një fat që në ato momente udhëheqja shqiptare asaj kohe vendosi që krahas pedagogëve pak më të vjetër në moshë të shkonin edhe disa pedagogë të ri. Asaj kohe unë isha mjaft i ri, 20 sa vjeç, edhe emri im u shkrua në atë listat përkatëse dhe së bashku me një koleg tjetër ne morëm rrugën për të shkuar në Prishtinë. Prishtina na priti me emocione të fuqishme dhe u takuam me kolegët tanë dhe kryem detyrën për cilin kishim shkuar, mbajtëm leksione në Universitetin e Prishtinës. Jemi në fundin e shkurtit të vitit 1981, kur ndiheshin shumë qartë shenjat e diçkaje që po ndodhte, le të themi si në rrogoz në Kosovën tonë të asaj kohe. Diçka po përgatite, ne vum re në entuziazmin e studentëve, në kënaqësinë që ata ndjenin duke u takuar me pedagogë të Tiranës, dhe e vumë re në leksionin, në ligjëratën që mbajtëm në auditorin e fakultetit të drejtësisë. Ishte shumë interesant dhe unë do doja të tregoja këtë episod, fakti që auditori i fakultetit drejtësisë ishte relativisht i vogël, por aty këshin ardhur jashtëzakonisht shumë student dhe pedagog, po thuaj si gjithë studentët dhe pedagog të Universitetit të Prishtinës, dhe ishte krejtësisht e pamundur që ti nxinte auditori i amfiteatri i fakultetit drejtësisë. Konsideroi një ngjarje veçantë që kishin ardhur pedagog nga Shqipëria. Pedagog shkonin vazhdimisht, po ishin pjekur kushtet në ato momente. Edhe me sa duket edhe kjo mund të ketë ndikuar. Dhe u kërkua nga pedagogët e juridikut që ligjërata tona e imja dhe kolegu tim të zhvilloheshin në amfiteatrin e fakultetit ekonomik, ishte një 2-3 herë më i madh se ky ku do zhvilloheshin këto. Dhe çfarë vumre? Vumre që ato radhë përpara që ishin karike të fiksuara, ishin vendosur akoma dhe një 3-4 radhë të tjera me karike të lëvizshme, në këto korridore të anësore ishin vendosur gjithashtu karike të tjera, dhe mund të ishin bërë, le të themi, pa me rak fare, rreth 1200-1300 vende që ishin të vendosura në këtë amfiteatër. Dhe unë e fillova i pari të cikën e ligjëratave, po do fola për shtetin dhe të drejtën në kohën e Ilirëve, dhe pas me kolegu im foli për shtetin dhe të drejtën në kohën e Skënderbeut. Por në ndërkohë ishin të ngarkuar me emocione shumë të fuqishme nga një vizitë që kishin bërë në qytetet e fshatra të ndryshme të Kosovës, edhe unë e gjykova të arsyeshme që të shpreha këto emocione para se të filloja leksion ligjëratën zyrtare aty. Dhe ajo siç duket krijoi edhe një lloj atmosfere sepse ishte diçka shumë e veçantë dhe shumë e ndjerë, shumë shpirtërore, dhe u krye një atmosferë shumë e ndezur. Pasaj fillova fola për atë që për cilën do të flisja unë, foli kolegu im për shtetin dhe drejtën në kohën e Skënderbeut, dhe sa herë përmendej shteti i lirë, Teuta, Mbretëresha, Skënderbeu, flamuri shqiptar, emblema, aty
po thuaj se binin muret për tokë nga ovacionet dhe nga duartrokitjet. Aqsa kolegët tanë të Kosovës, të Universitetit të Kosovës, u shqetësuan, sepse ata e dinin fort mirë që krahas studentëve dhe pedagogëve, aty kishte edhe punojës së shërbimeve inteligjente. Edhe ishte meraku tyre që këta studentë mos evidentoheshin nga këta punojës të shërbimeve inteligjente dhe mos kishin pasoja. Edhe u përpoqën në mënyra nga më të ndryshmet për t'ju bërë të kuptonin atyre që duhet të tregoheshin pak më serioz, duke na lënë në përgjegjësinë, por ne e kuptonin fort mirë që studentët s'kishin asgjë, ne kishim përkundrazi, ishin shumë të kënaqur që ne ishim aty. Dhe kur ne mbaruam këto aktivitetin veprimtarin ton në Kosovë dhe u kthyem në Tiranë, mua më desh të rikthehesha në një udhëtim tjetër në Europë për shkuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku do meja pjesë në punimet e konferencës së tretë të Kombeve të Bashkuara për të drejtën e detit. Për këtë na u desh të prisim pak ditë në ambasadën tonë në Paris për të marrë vizën amerikane. Dhe aty u ndodha dëshmitari një skene shumë interesante. Ishim në selinë e ambasadës tonë me një grup kolegësh, kishin shpërthyer demonstratat në Prishtinë, lajmet e ndryshme që vinin nga të gjitha mjetet e informimit flisin për të plagosur, për viktima, për të burgosur, për keq trajtime etj. Etj. Dhe dikush nga ata kolegët tanë të ambasadës tha, ata kjo është vepër e UDB-së Jugosllave. Unë pata kurajën dhe i thash që unë besoj që nuk duhet jetë kështu, sepse unë kam fatin që vinë nga Prishtina, kam pak ditë që jam larguar nga Prishtina dhe e kam përjetuar atmosferën që ishte atje. Kjo është vepër e djemve dhe vajzave të Kosovës, e studentve dhe të rinjve të Kosovës, por dhe profesorve të mrekullueshëm të Universitetit të Prishtinës, të cilët më së fundi kanë vendosur që të përgjigjen dhunës shtypjes shfrytëzimit të Serbisë dhe të Jugoslavisë me një formë të organizuar, siç është kjo që po ndodh tash. Mrakovic Fine Foods, i themeluar në vitin 2003, gjithnjë në rritje dhe vazhdimisht me prodhime cilësore dhe të shishme, mishi, buke, ushqime importi nga Ballkani dhe Shqipëria, gatime të ngrohta, byreksi dhe ëmbëlsira të traditës. Këtu përdoret vetëm mishi lloj AAA, si dhe qingja të Ontarios. Gjatë gjithë këtyre viteve Mrakovic Fine Foods, me shërbimin e mirë dhe përkushtimin deri në detaj, ka fituar respektin e mira klientëve shqiptar dhe njëkohësisht mbështet rregullisht emisionin ton. Me mira klienti kanë besuar Orges Hysit për mbushjen e ëndrrës për t'u bërë pronar. Nëse po blini shtëpinë e parë, të dytë apo dhe të tretë, Orges Hysi është njeriu që ju duhet, sepse kredia është e ndërlikuar dhe kërkon këshillim profesional, por edhe një emër gjigant, siç është RBC. Orges Hysi vjen aty ku jetoni ju, me zgjidhje të përshtatura me rrethana tuaja. Interesat janë shumë të ulta, miratimi i kredisë bëhet shumë shpejt dhe kushtet e shlyerjes janë të favorshme me përfitime si për shembull cashback. Orges Hysi, një besim i përligjur. Një ftese për zemrët nga pronarët e Sarajevo Grill & Meat për të gjithë klientët shqiptar. Shijoni ushqimet dhe gatimet autentike ballkanase, njësoj sikur t'ua kishte përgatitur gjyshja juaj. Tradita e mirënjohur boshnjake në pjekjen e mishrave, byrekut dhe ëmbëlsirave, këtu merr një dimension krejt tjetër. Lokali shërben në tavolinë ose catering. Ky vend u kujton atyre vendlindjen, kurse neve shijen tonë. Jeni të gjithë të mirë se ardhur këtu në Sarajevo Grill & Meat. Këto janë dy libra të cilat janë të mbushura me ngjarje të ndryshme. Njëri prej tyre veçanërisht lufta e Kosovës në labirintet diplomatike i kushtohet pikërisht përpjekjeve që ka bërë diplomacia ndërkombëtare, por njëkohësisht dhe diplomacia e Shqipërisë, pa përjashtuar absolutisht jo faktorin kosovar që kishte një peshë të jashtëzakonshme në kohën e vet dhe që ka dhe sot patjetër akoma dhe më shumë. Përsa i përket zgjidhjes së krizës së Kosovës dhe veçanërisht luftës së Kosovës, asaj ngjarje që mori jetë njerëzish, që shkatroi mira, shtëpi, biznese, të mbjella, prona të një populli të sfilitur, të lodhur, të munduar, por njëkohësisht punëtor dhe të përkushtuar. Dhe është pikërisht koha që diplomacia botërore dhe diplomacia shqiptare, së bashku me diplomacinë e Kosovës, të asaj kohë, punonte jashtëzakonisht shumë për të gjetur një zgjidhje që të përjashtonte luftën si mjet të dhunshëm të zgjidhjes së konflikteve ndërkombëtare. Unë pata fatin e madh që u ndodha në vendin e dur, në kohën e dur për një ngjarje të veçantë. Unë mbrita në Gjenevë si përfaqësues si përhershëm i Shqipërisë në misionin shqiptar pranë Kombeve të Bashkuara dhe organizatave të tjera ndërkombëtare,
në fundin e nëntorit të vitit 1998, kur zhvillimet në Kosovë kishin marrë për masa tragjike dhe kur muajt do të vinin do t'i shumë fishonin këtë lloj për masash. Vajta me detyrën e ambasadorit të Shqipërisë në Kombet e Bashkuara, vajta me detyrën për të mbrojtur interesat e Shqipërisë dhe të shqiptarëve, të natyrisht shqiptar janë edhe kosovarët, dhe në atë kohë çështja e Kosovës doli në evidencë dhe pothuajse problemet e Shqipërisë, megjithëse Shqipëria kishte dalë nga një periudhë shumë e vështirë, shumë delikate, ishte viti 1997, 1998 etj. Etj., por Kosova doli në plan të parë, doli në plan të parë sepse diskutoi kudo për Kosovën. Dhe ishte kryesisht e patolerueshme dhe pa justifikueshme që ambasadori i Shqipërisë të rinte inaktiv në këto diskutime, në këto debate, në këto projekte që hartoheshin për të gjetur një zgjidhje sa më të përshtatshme për problemin e Kosovës. Kështu që unë u gjenda i përfshirë në gjitha diskutimet që bëheshin aso kohë për problemin e Kosovës. Dhe u gjenda ku? U gjenda në Gjenevë. Në Gjenevë është një ndër vendet më të rëndësishme, le të themi më kryesore, pa përjashtuar dojë mos Washingtonin, Bruxellin, Parisin, Londrën, Moskën e tjera tjera, por Gjenevë është qendra par excellence e diplomacisë shumë palshe, e diplomacisë multilaterale. Aty kanë selit e veta një numëri konsiderushëm organizatash ndërkombëtare, aty ka selin e vet Dega Europiane, organizatës Kombeve të Bashkuara, aty ka selin e vet ish Komisioni i të Drejtave të Njeriut, që aktualisht thiret Këshilli i Drejtave të Njeriut, dhe që diskutonte vazhdimisht për këto lloj problemesh. Unë mbrita në atë kohë si përfaqësues i Shqipërisë pas ngjarjeve të vështira të vjeshtës së vitit 1998, dhe natyrisht që Shqipëria, vendi nga ku unë vija, kishte shumë probleme këtu dhe unë nuk mund të prisja sikur se do të ndodhte në kushtet e një diplomacie klasike normale që gjithçka të më vinte e shkruar nga Tirana, nga qendra dhe unë të nesërmen të filloja edhe të përsërisja të lexoja ato që vinin këtej, ishte kryesisht e pamundur. Dikasteri i punëve të jashtme, Ministria e punëve të jashtme kishte hallet dhe problemet e veta të jashtëzakonshme, edhe me gjërat që kishin të bënin brenda vendit, po natyrisht Kosova që e prioritet edhe për Ministrinë e Punëve të Jashtme, qeveria po ashtu, parlamenti po ashtu, kryetari i shtetit po ashtu, presidenti, dhe gjërat merrin zhvillime të tilla kaq shumë të shpejta dhe kaq shumë të papritura sa që nuk priste koha sa unë të dërgoja mesazhin në Tiranë, të prisja që këtu të formuloja qëndrimi, të më vinte mua i shkruar atje dhe unë të dilja të nesërme në një nga ato forumet e organizatave ndërkombëtare ku duhet flisja dhe të lexoja ato që vini këtej, ishte kryesisht e pamundur. Kështu që edhe me një leje gjysmë zyrtare, edhe gjysmë jo zyrtare nga ish ministri i punëve të jashtme të asaj kohe, kolegu im Pascal Milo, i improvizoja vetë fjalimet, ndërhyrjet, polemikat, debatet që zhvilloheshin në punimet e këtyre organizatave ndërkombëtare. Të gjitha këto unë i kam pas të ruajtura, i kam pas të sistemuara dhe gjykova një ditë pasi u kthema në atë që këto duhet të dalin, duhet të shohin dritën e botimit. Dhe gjykova se do të botoja vetëm fjalimet që kisha mbajtur në Kombet e Bashkuara. Ishin jo pak, ishin goxha shumë numri fjalimeve të mbajtura aty. Por natyrisht kishte edhe përstritje se ide të rimeresh nga njëra organizatë në tjetrën me në një nuancë kështu, po pak a shumë ishin ato. Edhe zgjodha ato që mu dukun më interesante dhe që nuk përstrisin njëra tjetrën. Dhe u bën goxha shumë. Dhe mendova që këto ti paraprija ti prezantoja për lezusin me një hyrje. Dhe fillova të shkruaj hyrjen. Hyrja doli jashtëzakonisht shumë e gjatë sepse fillova që nga udhëtimi im i parë në Prishtinë, nga ardhja e profesorëve të Prishtinës në Tiranë, nga bisedat, impresionet e tjera, nga historia e Kosovës për ne shqiptarët e zakonshëm këtu në Tiranë dhe vendet tjera, dhe kështu që u shtuan faqet dhe doli koka më e rëndë se sqepari kur thuhet në gjuhën popullore. Libri që do të prezantonte fjalimet doli shumë më i madh, doli dy fishe ca më i madh se sa vetë fjalimet. Në këto rrethana u shkruan këto dy libra. Unë nisa si një borxh shpirtëror timin ndaj vëllezërve dhe motrave të Kosovës, me të cilin jam ndier gjithë jetën shumë i afërt me ta. Por duke qenë, le të themi, edhe pjesëmarrës në këto zhvillimet e Kosovës në vitet 1998-2002, koha kur unë isha me shërbim në Gjenevë, dhe më pas i kthyer në atë në detyra të tjera të caktuara, hera herës dëgjoja, lexoja, ndjeja disa përshtypje që vinin nga qarqe të caktuara, nga individ të caktuar,
lidhur me atë që ka ndodhi dhe me atë që ka bëri Shqipëria për Kosovën dhe mendinjat e shqiptarëve të Shqipërisë dhe shqiptarëve të Kosovës për njëri tjetrin. Dhe kishte raste kur individ të caktuar flistin jo si duhet të flistin. Ajsa nga ndonjëherë kishte edhe ndonjë që shkaktonte keqardhje, thosh, e mo çfarë bëri Shqipëria për ne? Unë dëshpërohesha me të drejtën, sepse duke qenë në atë vorbullën ose në qendrën e vorbullës të ciklonit ku zhvilloheshin gjërat dhe jam një ndër dëshmitar që mund të kem kaluar nga ndonjëherë 48 orë, 50 orë, 60 orë pa gjumë për të shkruar, për të më lexuar, për të formuluar etj etj. Dhe kur dëgjon fjalë të tilla thua si mor, aska që gjithë nuk duhet ta din këta njerëz dhe në libër do të vihet re fare mirë edhe kjo përkushtimi jashtëzakonshëm, dashuria, dashamirësia e pafundme e jona si shqiptar në të dy krahat për njëri tjetrin. Dhe dua t'i jap mesazhin që ne, duke qenë bashk, duke qenë të bashkuar në të gjitha kuptimet e kësaj fjale, jemi do të jemi më të zot, do të jemi më të përparuar, do të jemi më të zhvilluar, do të jemi më të trima, do të jemi më të fortë, do të imponojmë botës siç do duhet të imponojmë. Duke qenë copa të veçuara ndaj këtij, duke qenë ngandonjëherë edhe me qef mbetje të parashyeshme, ne nuk i shërbejmë të ardhmes tonë. Nuk i shërbejmë të ardhmes tonë. Jemi në vitin e Skënderbeut dhe një ndër mesazhet e mëdha që Skënderbeu ju la shqiptarëve 5 shekuj përpara, 5 shekuj e 550 vjet përpara, është pikërisht domosdoshmëria për të qenë të bashkuar. Ne duhet të jemi të bashkuar. Natyrisht, pa prishur ekuilibrat gjeostrategjike, gjeopolitike që ekzistojnë, duke mos ndërmarrë aventura për të krijuar probleme të paqëndra, por qoftë duke pranuar që jemi të bashkuar shpirtërisht, duke pranuar që jemi të bashkuar nga pikpamja ekonomike, nga pikpamja kulturore, nga pikpamja arsimore, ne i kemi dhënë vetes tonë, si shqiptar, një forcë të jashtëzakonshme, një forcë që nuk e kanë tjerët. Ju falenderoj shumë, profesor. Në qoftë do kishit diçka për shikuesit që na ndjekin në Kanada, në qoftë do ndi drejtohesh aty, mund të thoni dy fjalë. E them me shumë kënaqësi dhe unë jam, unë ndjehem jashtëzakonisht shumë mirë që në Kanada ka një mas të madhe njerëzit cilët ndjekin zhvillimet në AD. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Njerëzit kudo që të ndodhen, sepse kohët në cilat ne jetojmë nuk janë shekujt e 19-20 kur do të duhet të ishe në AD që të shërbej AD-ut Shqipërisë, kauzës së shqiptarëve, i shërbehet kudo që të jesh. Do të inkurajoja që ata ta ndjekin atë dinamikën e zhvillimeve në vendin e tyre, sepse një njeri është i fort, është i fuqishëm, është i qëndrueshëm, është me vlera kur është i lidhur me rrënjët e veta, kur e di nga ka ardhur, e di kush kanë qenë të parët e tij, e di kush janë njerëzit tek cilët ai mbështetet dhe përpiqet që të kontribuojë dhe ai më aq sa mundet që këta njerëz që kanë lënë pas, që kanë lënë këtu në Shqipëri ku jemi ne, të ecin të përparojnë dhe të bëjnë një lloj siç janë bërë ata njerëzit në Kanada, në Amerikë apo në Evropë ku do gjë. Jo më larg se 5 vjet më parë, shqiptarët në provincën kanadeze të Saskatchewanit, e njohur për tokat fushore të pafundme dhe klimën e ftohtë, mund t'i numërojë me gishta. Sot numri i atyre që vinë për të filluar një jetë e re është shtuar. Si kudo në Kanada edhe në Saskatchewan, shqiptarët janë integruar në jetën e vendit të ri, por nga ana tjetër ata kanë vendosur lidhje mes njëri tjetrit, duke marrë pjesë në veprimtari të ndryshme komunitare ose ndërkomunitare. Një nga këto veprimtari është edhe pjesëmarrja dinjitoze në Soccer World Cup për sallat e mbyllura, që po mbahet në qytetin Regina, ku shqiptarët përfaqësohen nga skuadra e tyre Albania. Në përbërje janë disa djemë të rinj shqiptar që jetojnë dhe punojnë këtu. Është krenari dhe emocion, na shkruajnë nga Saskatchewani disa veprimtar, ku shet që edhe flamuri ynkombëtar valvitet për krah flamujve të kombeve të tjera. Për këtë, përgëzimi i takon shoqatës së shqiptarëve Iliria në Saskatchewan dhe sidomos kryetarit e saj, zotit Aidin Kozmaqi, i cili mundsoi pjesëmarrjen në këtë ngjarje të bukur sportive. Një zhvillim tjetër pozitiv është se po kjo shoqatë me mbështetjen e ambasadës së Kosovës në Ottawë dhe të kryetarit të bashkisë së Regjinës ka çelur prej më së një muaji një klasë për mësimin e gjuhës shqipe për fëmijët nën 14 vjeç.
pjesëmarrja deri tani është shumë e admirueshme. Suksese e shoqatës së Skaçuanit dhe drejtuesve të saj. Më 13 prill e premte mbrëma, duke filluar prej orës 6 në Sheraton Parkway Toronto North Hotel and Suites, që ndodhet në Richmond Hill, do të mbahet një seminar falas me temë strategji dhe koncepte për biznese dhe profesionistë të vetpunësuar. Organizator dhe folës janë këshilltari nga Montreali për Sun Life Financial, bashkëdhetari Ajet Nuro si dhe drejtori rajonal i shërbimit planifikimit financiar dhe trashëgimisë për Toronton, po i kësaj kompanije, Zoti Richard Chartrand. Fillimisht do të trajtohen konceptet të thjeshta për familjen, të vetpunësuarit dhe fëmijët, si dhe strategjit për të shmangur pasojat financiare negative nga ngjarje të pakontrollueshme, siç janë sëmundjet, humbja e vetveprimit apo dhe vdekja e parakoshme. Për biznese do të diskutohen strategji për fonde pensionesh nga kompanitë, koncepti i financimit të marrëveshjes mes partnerëve të një kompanie, koncepti i sigurimeve në bashkëpronësi, pra kompania dhe pronarët e saj apo dhe personat kyç, përgatitja e kompanisë për shitje apo kalimi tek gjenerata e re duke përfituar nga përjashtimi i taksave mbi fitimin. Është një rast shumë i mirë për të informuar mbi tema pak të njohura nga bizneset shqiptaro-kanadeze me partner dhe për më tepër të shpjeguara nga një profesionist shqiptar. Organizatorët luten që të konfirmoni pjesëmarrjen në emailin dhe telefonin që kemi shfaqur në ekran. Para disa muajsh dolin nga shtypi në Tiranë vëllimi historik Epopeja e Kastriotëve me autor Zotin Fehmi Kaloshi, studiues në lëmin e historisë së Shqipërisë. Vëllimi është i ndarë në 4 libra, ku në të parin trajtohet vazhdimësia Pelasgo Iliro Shqiptare e tre strategëve ushtarak Aleksandër i Madh, Piro i Epirit dhe Gjergj Kastrioti. Në librin e dytë, autori risjell tezën e botuar në vitin 2006 mbi Kosovën si vendlindja e Skënderbeut. Në të tretin trajtohen John Markajt, dera e kapitanit të Oroshit Mirditës, si dhe bushat linjtë e Shkodrës, si pasardhës të Kastriotëve, gjithnjë si pas autorit, ndërsa në të katërtin mbrohen disa teza të reja mbi vazhduesit e Kastriotëve ndër shqiptarët e sotëm. Si pas shkrimtarit Gjafer Martini që ka shkruar edhe parathënin e këti vëllimi, dokumentet arkivore që janë përdorur nuk janë të panjohura, por interpretimet e ti janë të reja, më shumë me karakter mbledhës se sa për zgjedhës, pra duke mos përjashtuar asnjë autor që me prurjet e ti mund të ndihmojë sa të pak në hedhin dritë mbi etnogjenezën e shqiptarëve të shquar. Autori është përfaqësues i një grupi shoqëror të përsekutuar egërsisht gjatë viteve të diktaturës, i privuar nga shumë të drejta si qytetar, megjithatë vuajtjet nuk e kanë penguar që në këtë vëllim të shprehë dashurinë e madhe për vendin, krahinën e tij që është Dibra, si dhe për figurat e shquara të kombit shqiptar. Autori Fehmi Kaloshi jeton në Kanada dhe nëse dëshironi ta porositni këtë vëllim, telefononi në numrin që shfaqet në ekran.